ka mbetur i plagosur, rënd dhe personi tjetër i identifikuar vetëm me iniciale, njëri 28 vjeçar, ka mbetur i plagosur dhe është jashtë rrezikut për jetën për fat mirë. Ndjes, zoti Hoxha. Jo, nuk ka problem. Këtu ka një gjë që vetë mekanizmi ngjarjes shpjegohet që këtu kemi përplasjen e 2 automobilave. Pra, në moment që përplasen 2 automobila, drejtuesi i mjetit e humb ekuilibrin. Pra, ndoshta ka dashur të devijoj drejtuesi i betonieres, pompës betoniere, ka dashur të devijoj aksidentin, mirë po duhet kemi parasysh që shpejtësia me cilën lëvizet, po marr shpejtësinë 40 km/h, në 40 km ai bën 11.11 metra në 1 sekond. Pra 1 sekond nëse ai nuk e menaxhon automobilin drejt ose mirë, atëherë ai bie nga ura. Pra kaq është e gjithë historia. Pra një manovër e bërë kaq për 1 sekond, bie ka nga ky është edhe shkaku që mendoj që në manovër e sipër për devijuar aksidentin, për të shmangur aksidentin, ka pas një humbje vëmendje, nuk e di për çfarë shkaqesh, edhe kaq është. Edhe kjo mund të jetë, zoti Hoxha, sepse po të shohim, nuk e di mendimin e regjisë, nëse mund ta kemi edhe një pamjen e makinës që është përplasur, të makinës këtu. Është një pamje tjetër që është vërtet shumë e rëndë. Pra, aty duket që ka pasur një goditje, e cila duhet të vi nga një shpejtësi goxha e konsiderueshme, dhe duke marrë në konsiderat faktin që ngjarja ka ndodhur në një rreth rrotullim që presupozohet aty, ja është pikërisht kjo pamje, që presupozohet që shpejtësia aty të jetë në limite, dhe ndoshta mund të qëndrojë dhe argumenti që u përmendet pak më herët, ndonjë humbje koshience drejtuesit të mjetit dhe përpasoj kamioni ka qenë me më shumë shpejtësi nga sa është jo vetëm e lejuar, por e detyruar, po themi kështu, se të vjen natyrshëm që të ulet shpejtësia në rreth. Po, në rreth rrotullim do të ulet shpejtësia sepse rreth rrotullimi presupozon që është kryqëzim rrugësh. Pra aty ka ndërprerje të dhe të duash nuk ecën dot shpejt. Po jo, nuk duhet të ecësh, se mund të ecësh shpejt, por shkakton aksident.